Le orta publikon pomjen nga vendi luksoz, ku po i kalon pushimet. Një vend të tillë e ndron se cili. Le orta Jakupi është një ndërnuset me të njohura në vendin ton. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga me të ndryshmet. Përmes një postimi, ajo ka treguar se është nisur për pushime. Sot, ajo ka sjell pomje luksoze nga vendi ku po i kalon pushimet nga Egjipti. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.